Edhe pse të gjithë menduam se filluam mbar stinën e pranverës, rreshtet e borës që kanë filluar të bien që nga orët e vona të mbrëmshme dhe akoma vazhdojnë të bien, është një pritje të mbeshme për dëmet që mund të shkaktohen në pemtari dhe bimësi, por edhe për lëvizjen e lirë. Aktualisht lartësia e borës në qytetin e Dibrës arrin rreth 20 cm, ndërkaq temperatura sillet rreth 2-3 shkallë Celsius. Pemët që kanë gjelbëruar nëpër qytet nga pesha e rënd e borës janë përulur, por ka edhe shumë degë të thira të cilat pengojnë dukshëm komunikacionin, po ashtu nga pesha e borës edhe mjaft telat të telefonit dhe të rrimës janë kaputur për shkak qytetarët duhet të jenë të kujdesshëm. Rreshtet e papritura dhe të vazhdueshme duke se do shkaktojnë probleme edhe në akset rrugore e malore që janë në drejtim të Mavrovës dhe në drejtim të Strugës. Të shpresojmë që temperaturat nuk do të ulen, në të kundërtën paraqitja e ngrisave do të shkaktojë dëme të mëdha tek bimësia dhe pemtaria që më ishte në lulëzim më sipër. Sidoqoftë të jetë, me këto rreshtje dëmet në sferën e bujqësisë do të jenë të konsiderueshme.